Parlamenti i Mali të zi ka votuar për rëzimin e qeverisës Drafko Krivokapit, e cila erdi në krye nga zgjedhjet parlamentare të djetorit të vitit 2020. 23 deputet votuan në favor të mocionit të mosbesimit dhe një mbëdhjet kunder, ndërsa 27 të tjerë nuk votuan të gjitha partit opozitare përfshirë fshirë këtu edhe e partit e pakicave, Partia Demokratike e Socialistve të presidentit aktual Milo Gjukanovit, dhe antarët e shumicës së mëparshme të qeverisë së Lëvizja Qytetare Ura dhe Civis votuan për rëzimin e qeverisë së Krivokapiç, ku ndërishin 11 deputetë të partive pro-serbe të Frontit Demokratik dhe të Demokratëve të Malit të Zi, të cilët gjatë debateve të gjata kundërshtuan ashpër mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë. Votimi për rëzimin e qeverisë i ja hap rrugën procesit të negociatave për qeverinë e re. Milosh Konatar, që kishte paraqitur mocionin në emër të lëvizjes Ura të zëvendës kryeministrit Dritan Abazovic, tha në fjallën e ti përmbyllëse, se gjdo qeverie e ardhshme duhet të mësoj nga gabimet e kësaj qeverie. Zëvendës krye ministri Dritana Bazovic, u shprej para seancës se pasërënje se qeverisë e krivo kapit, do të hape bisedimet për formimin e një pushtetit të ri e ekzekutiv ku ka disa opcione, duke përfshire dhe zgjedet e parakoshme. Mocionet e mosbesimit dhe kërkesat për shkarkimin e përfajsuesve të ekzekutivit janë rezultati krizës disa mujore qeveritare, si mes parlamentit dhe qeverisë, ashtu edhe brenda vetë qeveris, parlamentit e enten më tre shkurt, refuzoj të diskutonte dhe votonte për shkarkimin e zëvendës kreministrit Abazovic, të cilin e kishtë e kërkuar kreministri Krivoka Pich.